Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Jozi heq dorë nga Ola dhe merr vendimin e rëndësishëm për Loredanën. Rozana ka diskutuar me Jozin për marrëdhënien e tij të krisur me Loredanën dhe flirtet me Olën. Ajo e pyeti, po bën një lojë shumë të keqe, meqë ty të vlen kjo goca, çfarë pune ke me Olën? Ai ia ktheu, çfarë pune ka Ola me mua? A të pëlqen Ola ty, e pyet Rozana. Po, ndërsa Lori më ka pëlqyer, tani kam respekt maksimal dhe vetëm kaq, u shpreh ai duke e diferencuar Lorin me Olën, por në një moment tjetër tregon që as për Olën nuk ka ndjenja vërtet.